Të nderuar shikues, përshëndetje për të gjithë nga unë dhe kolegujt Vim Parruca, do t'ju përcjellim edicionin informativ të orës 16:30 minuta. Jemi në studio me Senada Jaho, ndër të tjerë në këtë edicion do të ndiqni. Prokuroria e krimeve të rënda i kërkon sërish ndihmë Italisë për çuar përpara hetimet e nisura ndaj ish-ministrit brendshëm Semir Tahiri. Në një letër porosi dërguar Katanias, grupi i hetimit kërkon t'i vijë në dispozicion dëshmitë e të gjithë arrestuarve në Itali, përfshirë këtu edhe atë të ekstraduarit nga Shqipëria, Nezar Seiti. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendro është thirrur në Prokurorinë e Krimeve të Rënda për të pyetur në cilësinë e personit që ka dieni për hetimin mbi abuzimet me rrugën Tiranë-Elbasan. Rama mbledh kabinetin qeveritar në Berat, kryeministri dhe ministrat qëndrojnë atje që nga mesdita e sotme deri nesër në orën 15:30, ku do të kenë një agjendë mbledhjesh, takimesh dhe inspektime të projekteve të ndryshme. Prokuroria mbylli dosjen e aksidentit në Maminas me përfundimin se nuk ka dyshime për veprime të qëllimshme. Ndërkaq drejtuesi i Bencit, Fation Zhaporia, është ende në kërkim. Mosmarrveshjet për demarkacionin me Malin e Zi bën që seanca e Kuvendit të Kosovës në ratifikimin e marrëveshjes korrigjuar shtyhet për të mërkurën. Dhuna mbi trajnerin e Vllaznisë Ernest Gjoka ka detyruar Federatën e Futbollit të pranojë kërkesën e ekipit dhe të shtyjë për nesër ndeshjen me luftëtarin, ndërkohë agresori që sulmoi trajnerin ende nuk është kapur nga policia. Do ishte në disa prej zhvillimeve kryesore, do të ndalemi tani gjërësisht. Prokuroria e krimeve të rënda i kërkon sërish ndihmë Italisë për çuar përpara hetimet e nisura ndaj ish-ministrit brendshëm Semir Tahiri. Në një letër porosi dërguar Katanias, grupi i hetimit kërkon t'i vijë në dispozicion dëshmitë e të gjithë arrestuarve në Itali, përfshirë këtu edhe atë të ekstraduarit nga Shqipëria, Nezar Seiti. Prokurorët e krimeve të rënda kërkojnë sërish ndihmën e autoriteteve italiane për hetimin e qelur ndaj ish-ministrit të brendshëm Semir Tahiri. Përmes një letër porosie që ka marrë 3 ditë më parë, grupi i hetimit kërkon nga Prokuroria e Katanias t'i vërë në dispozicion dëshmitë e të gjitha arrestuarve atje, përfshirë edhe të dyshuarin si kreu i grupit kriminal Mojsi Habilaj, që ka lidhje familjare me ish-ministrin. Të çudit fakti që prokurorët kërkojnë edhe pyetjen e Nezar Seitit, i cilësuar si financieri i grupit kriminal, i cili ndodhej në burg në Shqipëri, por u ekstradua drejt Italisë në kundërshtim me ligjin. Në letër porosi theksohet fakti se gjatë qëndrimit në paraburgim në vendin tonë, Seiti ka refuzuar të jap shpjegime rreth çështjes, por grupi shqiptar i hetimit ka interes të di se çfarë qëndrimi do të mbajë ai përpara autoriteteve të drejtësisë në Katania, që me gjas mund t'i shërbejnë hetimi që po zhvillohet ndaj Semir Tahirit. Ekstradimi i Seitit shkaktoi përplasje të forta institucionale, madje pati edhe akuza nga opozita se ai u largua për t'i kyçur gojën, pasi kishte vendosur të fliste kundër ish-ministrit të brendshëm. Kjo është kërkesa e tretë për ndihmë që prokuroria u drejton shteteve fqinje për çështjen Tahiri. Rreth 2 javë më parë, organi i akuzës përmes letër porosisë kërkoi ndihmë edhe nga Greqia për të mësuar për lëvizjet e Tahirit në territorin fqinj, vendet ku ai ka qëndruar, pagesat e kryera në resorte apo hotele, personat me të cilët ka patur kontakt, si dhe mjaft detaje të tjera që mund t'i vlejnë hetimit. Vetëm pasi të zbatohen këto letër porosi, krimet e rënda do të vendosin për fatin e dosjes që konsiderohet si një ndër çështjet më të nxehta, për shkak se i hetuari kryesor është ministri i brendshëm më i gjatë në këto 28 vite. Për momentin, grupi i hetimit është duke analizuar të dhënat e siguruara nga kompanitë celulare apo dokumentat e sekuestruara nga institucione të ndryshme. Hetimet ndaj Semir Tahirit nisën në tetor të 2017-s, pas arrestimit të Mojsi Habilaj dhe disa bashkëpunëtorëve të tij në Katania, pasi prokuroria dështoi ta dërgojë prapa hekurave ish-ministrin, për shkak se Kuvendi nuk e miratoi arrestimin e tij. Javë më vonë Tahirit ju ndalua e drejta për të dalë jashtë vendit. Apeli për krimet e rënda e prishi vendimin e shkallës së parë duke i hequr masën shtrënguese e ish-ministrit nën hetim. Aktualisht çështja në fjalë ndodhet në gjykatën e lartë, pasi organi i akuzës paraqiti rekurs. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar Afrim Qendro është thirrur në Prokurorinë e Krimeve të Rënda për të pyetur në cilësinë e personit që për shkak të postit që ka patur ka dieni për hetimin mbi abuzimet me rrugën Tiranë-Elbasan. Qendro është shprehur i gatshëm të paraqitet dhe të dëshmojë sa herë t'i kërkohet. Hetimet për abuzimet e mundshme me fondet e rrugës Tiranë-Elbasan kanë sjellë përgjatë ditëve të fundit në dyert e prokurorisë për krime të rënda.
Jo vetëm ish-ministrat e transporteve, por edhe zyrtar të lartë të autoritetit rrugor shqiptar. Këtë të premte ishte radha e Afrim Qendros, pasuesit të Dashamir Gjikës tashmë në pranga, që të jepte shpjegimet e tij përpara grupit të hetimit, si person që ka dieni për rrethanat e çështjes. Ai qëndroi për afro një orë përballë hetuesve dhe burime pranë organit të akuzës, thanë se Qendro është pyetur për kohën kur ka mbajtur detyrën e nëndrejtorit të ARSH-s, pasi në raportin e kontrollit të lartë të shtetit, jo vetëm konstatoheshin abuzime me fondet, por propozohej marrja e masave ndaj këtij zyrtari të lartë. Ndryshe nga sa rekomandohej, ndaj Afrim Qendros nuk u mor asnjë mas, madje nga nëndrejtor ai u komandua drejtori i autoritetit të rrugëve. Jashtë dyerve të prokurorisë, Qendro tha se dha shpjegimet e tij për gjithçka di lidhur me çështjen. Dha shpjegime për hetimin e Tiranë-Elbasanit për segmentin rrugor. Në cilësinë e detyrës kam pasur në atë periudhë. Më herët prokurorët kanë marrë edhe dëshmitë e audituesve, të cilët me urdhër të ministrit të infrastrukturës dhe energjisë Damian Gjiknuri ushtruan kontroll dhe konstatuan shkelje në zbatimin e projektit, duke përllogaritur se nga amendimet e vazhdueshme të kontratës bazë i ishte shkaktuar shtetit një dëm prej $54 milion. Prokurorët janë duke diskutuar të thrasin edhe Damian Gjiknurin, ministrin që depozitoi edhe kallëzimin, mbi bazën e të cilit nisën hetimet dhe u dërguan prapa hekurave Dashamir Gjika dhe 2 zyrtar të tjerë. Për llogaritë të kësaj çështje hetimore në organin e akuzës kanë dëshmuar edhe 2 ish-ministrat e transporteve nga radha Televizje Socialiste për Integrim, Edmond Haxhinasto dhe Sokol Dervishaj. Të radhë do të jemi me informacionet më të fundit, sikurse ju po i ndiqni nga fleshi informativ, prokuroria mbyll dosjen e aksidentit në Maminas me përfundimin se nuk ka dyshime për veprime të qëllimshme, ndërkaq drejtuesi i Bencit Fatjon Zhaborja është ende në kërkim. Do të lidhem në këto momente me gazetaren ton Klodiana Xhiaj për të mësuar të tjera detaje. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Senada, vetëm pak më parë, policia e Durrësit ka dërguar në prokurori dosjen e aksidentit të ndodhur 2 net më parë në Maminas të Durrësit, me pasojë vdekjen e 2 personave, të Bujara Galliu dhe 23 vjeçare Selena Avdillari. Grupi hetimor ka marrë në shqyrtim pamjet e vënë në dispozicion nga karburanti, ashtu siç edhe neve ju kemi sjellë pak minuta më parë, edhe shikojnë dhe nga publiku. Pasi janë analizuar pamjet dhe provat e grumbulluara nga grupi hetimor, është arritur në konkluzionin se ngjarja është aksidentale, duke përjashtuar mundësinë e një vrasje të mundshme të që aludua edhe ditën e shkuar. Karburanti ka patur funksionale 2 nga 4 kamerat e sigurisë, të cilat kanë filmuar vetëm për plasjen e Benzi taksi me tabelën e çmimeve në pjesën e jashtme të karburantit, ndërsa 2 kamerat të tjera kanë qenë jo funksionale, kanë bërë me dije nga prokuroria. Shkaki i këtij aksidenti rezulton se është goditja nga pas e Benzi taksi që drejtohej nga 60 vjeçari Bujar Agalliu, nga Benzi tip ML që drejtohej nga personi shpallur në kërkim Fatjon Zhaborja nga Ragani Tropojës me banim në Tiranë. Ekspertët kanë konkluduar se Zhaborja ka qenë me shpejtësi skëterë mbi 200 km/h në momentin që ka goditur nga pas në parakalime si për taksin kur tonte Bujar Agalliu, taksist dhe pasagjere 23 vjeçarja Avdillari. Parakalimi gabuar nga Fatjon Zhaborja, por dhe rruga e dëmtuar janë përcaktuar si shkak i aksidentit të parëmbrëmshëm, ku mbetën të vdekur edhe 2 personat e mësipër. Grupi hetimor gjithashtu ka dalë në konkluzion se viktima 23 vjeçare nuk ka asnjë lidhje me Fatjon Zhaborjen, autorin e aksidentit, por edhe me ish pronarin e mjetit Dardan Gjeka, i cili një ditë më parë ka dhënë dhe dëshminë e ka ndihmuar policinë e Durrësit. Dhe 3 vjeçaris nga kombinati ju jep një bilet në çantë për të udhëtuar në linjën Durrës-Bari dhe po atë natë u kthye nga posti i Durrësit drejt Tiranës, ku dhe ky ishte udhëtimi i saj i fundit. Zyrtarisht nga grupi hetimor kanë bërë me dije se vajza është paraqitur në port, por nuk ka shkuar në pikën kufitare për të embarkuar në tragjet, i cili nisej në orën 23 nga porti i Durrësit. 23 vjeçaria nuk është paraqitur para sportelit të policisë kufitare për të vulosur pasaportën, sepse policia kufitare nuk ka asnjë shkresë zyrtare. Në qoftë se kthen apo jep ekspuls dikush, nëse dikush ka ekspuls, ka do të thotë që në dosjen hetimore, e cila i dërguar prokurorit të Durrësit, 23 vjeçaria rezulton se nuk ka asnjë dokument që të jetë paraqitur përpara policisë kufitare, siç bëjnë me dije për News24. Ndërkohë, Senata duhet të thënë që rruga segmenti rrugor, autostrada Tiranë-Durrës, aktualisht i flasim, është në gjendjen më të keqe të mundshme e saj. Ashtu sikurse edhe specialistët e hetimit, por edhe specialistët e sigurisë rrugore kanë bërë me dije se një prej 2 shkaqeve të aksidentit është rruga e dëmtuar në këtë pjesë të saj, nga Vora deri në Durrës, në të 2 krahët, Durrës-Tiranë Anasjeltas, rruga është e dëmtuar në të 2 senset e kalimit të saj. Duhet të theksoj se
34 vjeçari i shpallur në kërkim është duke u punuar për të nga policia e Durrësit, ndërsa aktualisht që flasim, policia e Durrësit është në gjurmë të tij, megjithatë burimet kanë saktësuar se pritet arrestimi i tij shumë shpejt. Mbi të rëndojnë 2 akuza, ajo e aksidentit me pasojë vdekje dhe i largimit nga vendi ngjarjes. Kanada. E qartë, Klodiana, unë falenderoj për gjitha këto informacione që përcolle. Faleminderit jo. Në një intervistë për News24, nëna Elena Avdillarit i kërkon policisë të zbartë të vërtetën e aksidentit ku vajza e saj humbi jetën dhe të arrestoj shkaktarët. Ky është xhupi që Elena Avdillari kishte veshur mbrëmjen e së mërkurës, natë e cila do të ishte tragjike për të. Nëna Elenës e ka vënë pikërisht mbi krevatin ku ajo flinte dhe me lot në sy thot se do ta ruajë në dollapin ku 23 vjeçaria mbante rrobat e tjera. Roza Fakloga kërkon nga shteti që autorët e aksidentit të vihen para përgjegjësisë. Sipas saj duhet të sqarohen rrethanat e vërteta të aksidentit, si dhe kërkon që policia e Durrësit t'i kthej valizhen me rroba dhe me paratë që vajza kishte me vete. Unë du drejtën e gocës time. Kush e përplasi në qovë shtetit merët, ato person fëmija i me iku s'vjen ma. Ato ta gjenë vetë, mos shpifin gjonët. Qeveria thonë, mos ka pas goca e karam me ato. Atë se di unë ta gjej qeveria vetë. Pse i shtonë ato lafe? Policia nuk më ka ardhë më thonë. Rrobat e gocës kanë qenë makinë, valigja, çanta, telefoni, lekët që kam hy borxh, 600 euro që e ka pas gëpë. Rosa Fakloga thot se Elena ishte kthyer nga Italia më 29 dhjetor të 2017 dhe të mërkurën ishte nisur në Firenze tek daja i saj dhe se atje kishte shkuar edhe herë të tjera për të punuar. Në datën 29 dhjetor, goca mos kthy në shtëpi. Nuk ka tentu t'i ki përveç partje? Jo. Tjetër s'digjo, se s'm ka thënë goca mu. Gocën e kam pas në shtëpi. Por ishte nisur në Firenze. Ajo i kishte ikur të daja vetë. Kishte ikë dhe herë tjera, apo jo? Po. Dhe punon të atje? Po gjithë se gjithë tjerë si punojnë. Atë thashe shkonte që mante, pastronte shtëpinë e bonte. Roza Fakloga tha se për ngjarjen u lajmëruan nga djali, pasi një shoqe e Elenës kishte ardhur në shtëpi. Policia ende nuk e njeh autorin e sulmit me thik mbi trajnerin e Vllaznisë Ernest Gjoka dje pas përfundimit të stërvitjes së ekipit. Fatmirësisht, kjo ngjarje ka kaluar pa pasoja shëndetësore. Gjoka tha se kjo ngjarje nuk ka lidhje me qytetin, por shtoi se as futbollisti nuk bëhesh dot me zor. Në këto kushte, FSHF shtyu për të dielën ndeshjen e Vllaznisë me luftëtarin në Gjirokastër. Një ngjarje e rëndë dhe pa precedent ka ndodhur pas ditës së njëjtës në Shkodër. Trajneri i Vllaznisë Ernest Gjoka është sulmuar pas përfundimit të seancës stërvitore në fushën rishqitruesi nga një person me kapuç në kokë. Trajneri Gjoka është goditur, por kjo ngjarje mund të kishte pasoja edhe më të mëdha, pasi agresori mbante në dorë dhe një thik. Fatmirësisht, trajneri Gjoka ka qenë shoqëruar nga kapiteni Gilman Lika dhe disa qytetarë që ndodheshin aty rastësisht, të cilët kanë shmangur për shkallëzimin e situatës. Tekniku kryqëtetas përveç shokut të madh nuk ka dëmtime të tjera, nuk një agresorin, por ka një mesazh të fortë. Futbolli që të ecë përpara duhet me kuptim, duhet edhe dashuri. Nuk bëhesh dot futbollist me zor. Kjo është hera e parë që trajneri Gjoka sulmohet fizikisht, por nuk është hera e parë që trajneri Vllaznisë merr kërcënime për shkak të profesionit që ushtron. Një situatë as pak normale për një qytet si Shkodra, e cila e dashuron futbollin. Grupi që kemi është grup që më mbështet shumë, që mbështesim njëri tjetrin. Nuk e di se ku është kjo urrëtie kaq e madhe, duhet ta shikojmë si një pjesë të keqe, por që kjo nuk është Shkodra. Kjo që ndodhi na kthehet në forcë, sidomos për skuadrën, të ecim përpara. Bashkia Shkodër, klubi Vllaznisë, ekipe si Partizani, Kuksi e tjerë, të gjithë kanë shprehur solidarizimin me trajnerin Gjoka dhe kanë dënuar ashtë për një akt të tillë skandaloz. Edhe Federata Shqiptare e Futbollit ka dënuar këtë akt të shëmtuar dhe kërkon që nga ky rast klubet të jenë më të kujdesshme dhe të rrisin më shumë rregullat për të shmangur ngjarje të tilla as pak të hijshme. Arrestohet një 43 vjeçar i cili ishte shpallur në kërkim për kultivim kanabisi dhe pjesëmarrje në një grup të strukturuar kriminal. Alban Gjergji u ka pas 2 vitesh në kërkim teksa fshihej në banesën e prindërve në Burrel. Policia më herët kishte goditur 15 raste të kultivimit kanabisit nga ky grup kriminal. Ishte shpallur në kërkim për kultivim të lëndëve narkotike, grupi strukturuar kriminal dhe kryerje veprave penale nga organizata kriminale. Arrestohet 43 vjeçari Alban Gjergji.
Arrestimi i tij u bë i mundur në kullën e prindërve të tij në fshatin Madhesh të Burrelit, ndërsa kërkohej prej 2 vitesh. 43 vjeçari është shpallur në kërkim në muajin nëntor të vitit 2016, pasi ndaj tij gjykata për krime të rënda në Tiranë vendosi masën e sigurisë arrest me burg. 43 vjeçari Alban Gjergji jetonte në Laç, ndërsa aktivitetin e tij kriminal e kishte shtrirë dhe në vendin e lindjes në Mat. Policia ka goditur mbi 15 raste të kultivimit të kryera nga ky grup kriminal, si dhe ka arrestuar më parë disa persona pjesë e këtij grupi. Operacioni koduar Kulla u bë i mundur nga sektori për hetimin e narkotikëve në drejtorinë e policisë së Lezhës, në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë së Matit. Gjykata e Shkodrës caktoi masën arrest me burg për 2 autorët e grabitjes së një banese në fshatin Shirq të Dajçit 2 ditë më parë. Në seancën gjyqësore, Kristian Marashi dhe Julian Vatnikaj e kanë pranuar autorsinë e grabitjes. Policia ka arrestuar edhe një tjetër person, një person të tretë, Altin Lukajn, i cili është denoncuar nga i zoti shtëpisë, duke pohuar se ka identifikuar edhe atë natën e grabitjes. Ndaj Lukës u caktua masa arrest me burg me afat për 12 ditë. Altin Lukaj, i cili rezultoni afër zonjës së shtëpisë gjatë seancës, e ka mohuar të jeti përfshirë në grabitje. Gjatë një inspektimi në sallën operative të drejtorisë së policisë së Tiranës, zëvendës ministre e brendshme Romina Kuko i bën thirrje qytetarëve që të raportojnë shkeljet e ligjit, pasi në këtë mënyrë ndihmojnë në punën e policisë. Një sër aplikacion është në shërbim të qytetarëve si numri unik 112, komisariati digital, kamerat e sigurisë, kamerat e trupit të punojësve të policisë, janë instaluar në sallën operative të drejtorisë vendore të policisë së Tiranës. Kjo sallë u inspektua nga zëvendës ministria e brendshme, Romina Kuko, e cila ka nxitur qytetarët të raportojnë shkeljet e ligjit, pasi në këtë mënyrë ndihmojnë në punën e policisë. Nxisim qytetarët që të vazhdojnë të përdorin këtë aplikacion, sepse policia do të jetë në një kohë sa më të shpejtë pranë tyre. Është shumë e rëndësishme që sistemet të tilla të përqafohen nga qytetarët, sepse dhe sot mënyrat e marrjes së informacionit janë të shumë fishta dhe sigurisht teknologjia është sa më eficiente për të dhënë një përgjigje. Komisariati digital është krijuar në maj të vitit 2015. Raportimet ndajnë në disa kategori, si parkime të gabuara, aksidente, korrupsion, ndërtime pa leje, dhunë, armbajtje, vjedhje dhe ankesa të ndryshme. Për periudhën janar-shkurt 2018, kanë ardhur rreth 4.907 raportime. Mosmarrveshjet për demarkacionin me malin e Zi bën që seanca Kuvendit të Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes së korrigjuar të shtyhet për të mërkurën. Haradinaj akuzoi opozitën se me qëndrimin e saj po bllokon lëvizjen e lirë të qytetarëve të vendit. Partitë politike në Kuvendin e Kosovës kanë rënë dakord të shtyjnë sërish seancën e jashtëzakonshme për ratifikimin e marrëveshjes për shënjimin e vijës kufitare me malin e Zi. Seanca është shtyrë për të mërkurën në orën 10. Ratifikimi i kësaj marrëveshjeje kërkon 2/3 apo 80 vota të deputetëve, të cilat aktualisht nuk janë siguruar. Në fillim të seancës së sotme, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli kërkoi deklarimin e grupeve parlamentare, duke u bërë të qartë se nëse dështon ratifikimi i marrëveshjes, Kosova do të humbë liberalizimin e vizave. Shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Glauk Konjufca tha se po të ishte një marrëveshje e mirë, Kuvendi do ta ratifikonte që në vitin 2015. Nëse ka lënë kjo marrëveshje, do të po ashtu më informu qytetarët e Kosovës që shteti ynë humb territor. Është shumë më esenciale dhe më e rëndësishme se sa liberalizimi i vizave. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Memli Krasniqi, tha se ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit po pengohet vetëm për shkak të terminologjisë. Vërtet nuk mund të mos them se s'është përkeqardhje që kemi do të thotë dallime në finesa të terminologjisë për të arritur një tekst të përbashkët. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, tha se marrëveshja duhet të ratifikohet dhe se votimi i saj nuk duhet të ndodhë para se të arrihet një konsensus i brendshëm politik. Grupi jonë parlamentar do të votoj kundër shmangjes procedurave për shqyrtim të shpejtë të këtij projektligji, për aq kohë sa nuk ka marrëveshje. Faleminderit. Sa kaq kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka reaguar ashpër ndaj fjalës së LDK-s.
Ku për Rama, po me ditë, o vlazën, e motra. A qash kundër teritorit ju jenja? Qash probleme keni me tokën e ujtë t'i venës, jam kalonë gjysha sër gjysha? Marre ju koftë, marre ju koftë, marre ju koftë. Ku të gjo në regu s'keni? Nëse keni problem, kalzoni bre? Që ta keni problemin, po lyp një mera në t'i vizu, po do një me qujtë dokument orientus. Jo, sa t'ja mune. Jo. Por nuk ka munguar me njerë kundër përgjigja e Abdullah Hotit të lidhjes demokratike të Kosovës. Problem tjetër, unë i lutës kryeministrit jeti kujdesshëm, kur ju drejtohet 27 deputetëve që janë 3 herë më shumë se sa partia e tij. Duke e caktuar seancën për të mërkurën me 28 shkurt, Kosova po hyn në zonën e rrezikshme kohore. Pasi deri më 1 mars, Komisioni Evropian pret që Kosova të përmbushë edhe këtë kriter, para se ta përfshijë në agjendën për liberalizimin e vizave. Shkëputemi tani për një hapësirë publicitare. Themi pas pak, në ndihni. Kthehemi drejt përse drejti të nderuar shikues për të vijuar me lajmet. Partia Demokratike u rikthye denoncimeve për emrimet e dyshimta në administrat, duke u referuar emrimit si drejtor në Institutin e Statistikave të Erion Manahasës, i cili më parë është shkarkuar nga gjykata për shpërdorim detyre. Zëdhënësja e Selis Blu Ina Zhupa deklaroi se ky rast është tipik për një qeveri që predikon drejtësi, por mbështet ata që kryen padrejtësi. Ndërkohë pas këtyre deklaratave Instat njoftoi dorëheqjen e Manahasës nga ky post. Partia Demokratike denoncon se qeveria ja ka besuar të dhënat statistikore që Bashkimi Evropian do të marrë nga Shqipëria, një drejtori të shkarkuar për shpërdorim detyre, Erion Manahasës. Për Partinë Demokratike kjo është shkelje e radhës nga qeveria Rama, e cila sipas saj vijon ndarjen e tepsisë së pushtetit. Sot, sërish si pjesë e tepsisë së pushtetit, drejtori i shkarkuar Erion Manahasa është emëruar sërish drejtor. Ai do të jetë në krye të drejtorisë së integrimit dhe projekteve në Institutin e Statistikave. Thënë ndryshe, të dhënat statistikore që Bashkimi Evropian do të marrë nga Shqipëria janë në përgjegjësi të njëjtit drejtor që u hoqi të sëmurëve të drejtën e kurimit me hemodializ në një spital, duke i detyruar ata që ta bënin në një apartament që nuk plotësonte asnjë kusht. Pas këtyre deklaratave ka ardhur dhe reagimi nga Instituti i Statistikave. Sipas këtij institucioni, emrimi Erion Manahasës është bërë konform ligjit për nënpunësin civil, por nga ana tjetër pas këtyre konstatimeve, Instat njofton edhe dorëheqjen e Erion Manahasës. Është e vërtetë se Erion Manahasa ka pasur një çështje gjyqësore, por çështja është pushuar dhe ai është punësuar sipas ligjit nga lista e pritjes së nënpunësve civil, duke u nisur nga domosdoshmëria për të mos lënë asnjë hije në integritetin absolut të Instat. Si një institucion i një rëndësie të veçantë, zotit Erion Manahasa i është kërkuar me njëherë dorëheqja dhe ai e ka dhënë. 2 vendimarrje të rëndësishme të qeverisë do të nisin zbatimin nga 1 prilli i këtij viti. Taksa e pronës dhe TVSH-ja për biznesin e vogël. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Dikasterin e Financave, Niko Lera sqaron metodologjinë e përdorur për taksën e pronës dhe sa bizneset vogla futen në skemën e TVSH-s. Duke nisur nga 1 prilli, të gjitha bizneset që bëjnë xhiro vjetore mbi kufirin 2 milion lek do të përfshihen në skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar. Në një intervistë për News24, drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave Niko Lera thotë se janë rreth 9000 biznese dhe se deklarimi do të jetë një herë në 3 muaj. Janë rreth 9000 biznese që janë në segmentin 2 deri 5 milion lek në vit, do të deklarojnë veprimtarinë e periudhës së 3 mujorit të 2 prill qershor 2018 deri në 20 korrik 2018. Pra, 20 korriku është afati, kjo kategori biznesesh do të deklarojnë qarkullimin dhe nëse kanë për të paguar tatimin vlerën e shtuar të tyre. Por a do të rrisë çmimet për konsumatorin futja e TVSH-s tek bizneset me xhiro vjetore mbi 2 milion lek? Unë nuk mendoj që do të ketë rritje çmimesh sepse e kemi theksuar shumë herë. Janë 18.000 bizneset vogla që janë në skemën e TVSH-s, kanë vite, kanë 5-6 vjet që janë në skemën e TVSH-s dhe nuk kemi asnjë ankesë, nuk kemi pasur asnjë protest, asnjë problem. Kjo nuk do të jetë vendimarrja e vetme e qeverisë, e cila do të nisë zbatimin më 1 prill 2018.
Një tjetër vendimarrje është edhe taksa e pronës, e cila do të llogaritet mbi bazën e vlerës reale të tregut, konkretisht 0,05% e vlerës së shtëpisë së banimit dhe 0,2% e vlerës për ndërtesat dhe bizneset. Sipas metodologjisë së financave, metoda kryesore do të jetë vetë deklarimi i pronarëve. Ne kemi ruajtur skemën ekzistuese lidhur me metodat alternative të përsaktimit të vlerës. Çfarë thot ligji aktual? Dhe si është zbatuar kjo taksë në vitin 2017 dhe më parë. Ndërtesat para vitin 1993 skontohen me 30% të detyrimit të ndërtesave mbas vitit 1993. Ndërtesat që përdoren për veprimtari tregtare dhe shërbimesh kanë dy fishin e vlerës krahasuar me ndërtesat që përdoren për qëllime banimi. Pra, edhe për lloje të tjera apo për destinacione të tjera veprimtarisht janë përcaktuar dhe janë ende në diskutim përfundimtar disa çështje përfundit me bashkitë dhe me faktorë të tjerë, në mënyrë që të arrijmë në maksimumin e mundshëm tek vlera reale e tregut dhe taksimi të jetë i ndershëm për këdo. Qeveria ende nuk e ka vendosur se si do të vilet taksa e pronës, edhe pse fillimisht u propozua që ajo të vi përmes faturës së dritave. Tashmë në Shqipëri ka nisur prodhimin një kompani italiane në sektorin automotiv. Ministri i Financave Arben Ahmeta i tha se kjo industri do të jetë një vlerë e shtuar për ekonominë e vendit. Ka nisur në Shqipëri aktivitetin kompania italiane në sektorin automotiv. Më konkretisht kjo kompani merret me prodhimin e pjesëve specifike të guarnicioneve të makinave, shirita me fije metalike dhe sintetike, që vendosen si skelete në pjesën e brendshme të profileve të gominave të makinës dhe gabinës elektrike. Kjo kompani u vizitua nga Ministri i Financave Arben Ahmetaj, i cili tha se për vendin ton, kjo do të jetë një industri me vlerë të shtuar në ekonomi. Ajo që qeveria Rama 1 kishte në agendën e vet në mandatin e parë dhe tani po e shtyn me forcë industrializimi i lehtë i vendit, stili italian, sigurisht, pra kompanitë vogla të mesme që prodhojnë produkte specifike për eksport, është duke ndodhur. Është lehtësia që ne kemi krijuar me heqjen e të vëshës së makinerive dhe pajisjeve, është imazhi i mirë i përmirësuar i Shqipërisë, është dëshira për të mësuar. Më thanë, nuk kemi ardhur për koston e lirë të fuqisë punëtore, përkundrazi kemi ardhur për arsye të tjera, që nga ambienti të bërit biznes, që nga afërsia me tregjet, që nga sistemi tatimor. Kompania e cila erdhi për herë të parë në Shqipëri në gusht të 2017 filloi aktivitetin brenda një kohe shumë të shkurtër në muajin dhjetor. Produkti eksportohet në të gjithë vendet e botës, në Europë, Azi dhe Amerikë. Raporti Amnesty International ka dalë në përfundimin se rruga e Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian u pengua nga përparimi i ngadalshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Gjithashtu raporti vjetor thekson se masat për të siguruar pavarësinë e gjyqësorit u zbatuan pjesërisht. Organizata jo qeveritare me bazë në Londër, Amnesty International, në raportin vjetor për të drejtat e njeriut, është përqendruar edhe tek Shqipëria. Sipas raportit, rruga e Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian u pengua nga përparimi i ngadalshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Amnesty International bën të ditur se masat për të siguruar pavarësinë e gjyqësorit u zbatuan pjesërisht, ndërsa theksohet ankimimi në gjykatën kushtetuese nga ana e dy shoqatave të gjyqtarëve për disa nene të ligjit për verifikimin e gjykatësve dhe prokurorëve, të cilat u hodhën poshtë në fund të vitit nga gjykata. Sa i përket lirisë së shprehjes, raporti nënvizon se sulmet fizike kundër gazetarëve investigativ u kryen nga kriminalët e organizuar ose pronarët e kompanive private që preken nga investigimi. Raporti merr si shembull rastin e gazetarit Elvi Fundo, që u ra në Tiranë nga agresorët që besoi se ishin të lidhur me krimin e organizuar, lidhur me dhunën ndaj grave dhe vajzave. Amnesty International thotë se raportimet për dhunë në familje janë rritur. Raporti përmend gjithashtu rastin e vrasjes gushtin e kaluar të gjykatës Fildeze Hafizi, e cila u qellua në makinën e saj nga ish bashkëshorti, duke kujtuar këtu se ai ishte dënuar më parë për dhunën ndaj bashkëshortes, por ishte liruar në fillim të vitit 2017 pas një amnistie të përgjithshme.
sa i takon të drejtave të homoseksualëve. Raporti thotë se ekziston diskriminim i gjerë në punësim si në sektorin publik, ashtu edhe në atë privat. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker dhe Komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Johannes Hahn do të vizitojnë Shqipërinë më 25 shkurt si pjesë e turneut në Ballkanin Perëndimor. Presidenti Juncker dhe Komisioneri Hahn do të zhvillojnë takime me Kryeministrin Rama dhe Presidentin Meta gjatë vizitës së tyre në Shqipëri. Vizita e kreut Komisionit Evropian në vendet e Ballkanit vjen pas prezantimit të strategjisë së re të Bashkimit Evropian për vendet e rajonit në fillim të muajit shkurt. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka publikuar masat e marra për përballimin e shpërthimit të epidemisë së fruthit, duke kaluar në gatishmëri të plotë institucionet përgjegjëse për shëndetin e popullatës, ISHP dhe drejtoritë rajonale të shëndetit. Sipas ministrisë, këto masa kanë nisur të aplikohen që në datën 16 janar 2016 dhe përmes tyre synohet parandalimi, kontrolli dhe eliminimi i shpërthimit epidemik të fruthit. Deklarata vjen 2 muaj pas zbulimit në Shqipëri të rastit të parë me fruth që deri më tani ka prekur 162 persona, kryesisht të mitur. Pak ditë pas zyrtarizimit të epidemisë së fruthit, Ministria e Shëndetësisë ka bërë publik planin e masave për menaxhimin e situatës. Përmes një komunikate të shpërndar për mediat, kjo ministri pohon situatën e agravuar, ku në më pak se 2 muaj, numri të prekurve me fruth kalon shifrën e 162 personave, kryesisht fëmijë të vegjël në 1 vjeç. Në komunikat, Ministria sqaron se ka marrë të gjitha masat për parandalimin, kontrollin dhe eliminimin e shpërthimit epidemik të fruthit. Sipas këtij plani masash, Instituti i Shëndetit Publik si institucion përgjegjës kalon në gjendje gatishmërie 24 orë në 7 ditë të javës. Bashkë me drejtoritë e shëndetit publik në të gjithë Shqipërinë, Inspektoratin Shtetëror Shëndetësor, institucionet e ofrimit kujdesit shëndetësor si dhe institucionet e tjera publike. Në komunikatën e datës 23 shkurt 2018, Ministria e Shëndetësisë deklaron se kishte parashikuar këtë situatë që në muajin janar, kohë kur sipas saj nëpërmjet ISHP-s ka përcaktuar strategjinë për të kontrolluar shpërthimin epidemik në konsultim të plotë me Komitetin e Ekspertëve të Vaksinimit dhe ekspertët e Komitetit të Eliminimit të Fruthit dhe Rubeolës. Sipas ministrisë, përmes një urdhri të brendshëm të lëshuar në 16 i pari 2018, janë përcaktuar masat për kontrollin e infeksionit dhe parandalimin e shpërthimeve epidemike të fruthit, ndërsa përsëritet apeli për rivaksinimin e popullatës të lindur në vitet 80-90. Por deklarata e parë zyrtare e Ministrisë së Shëndetësisë për fruthin vjen vetëm pak ditë pas akuzave të forta të opozitës dhe veçanërisht të ish-ministrit të Shëndetësisë Petrit Vasili, i cili akuzon qeverinë dhe Ministrinë e Linjës se ka zgjedhur të heshtë, duke mos bërë asgjë për të menaxhuar epideminë nëpërmjet protokollit bazë, që sipas tij kërkonte ngritjen e institucioneve të posaçme të përcaktuara në ligj. Pas zbulimit të rastit parë me fruth në 27 dhjetor 2017, Ministria e Shëndetësisë është kujdesur të mbajë larg medias informacionet mbi numrin e të prekurve nga fruthi, rastet me komplikacione, si dhe rastet fatkeqe të vdekjes së 2 foshnjave, 4 dhe 7 muajsh, të zbuluara nga mediat. Panairi ndërkombëtar i pajisjeve profesionale për hotele, bare, restorante ka çelur siparin këtë të premte. Tekno Hotel Expo ofron tendencat e reja në pajisje, sisteme dhe shërbime në fushën e turizmit. Ky panair do të qëndrojë hapur deri më 25 shkurt. Turizmi në Shqipëri po kthehet në një nga sektorët më të rëndësishëm. Në shërbim të këtij sektori, në rritje dhe zgjerim, Horeal Expo Group organizon për të tretin vit panairin për hotele, restorante, bare dhe kafe në Pallatin e Kongreseve. Për gjatë 3 ditëve, rreth 90 kompani shqiptare dhe të huaja do të ekspozojnë tendencat e reja në pajisje, sisteme dhe shërbime në fushën e turizmit. Avni Hysa, drejtori i përgjithshëm i Tekno Hotel Expo, shprehet se ky panair po zgjerohet nga viti në vit. Kompanitë më prestigjioze që i shërbejnë fushës së arredimit dhe të shërbimit në Shqipëri janë pjesëmarrëse në këtë panair. Të gjithë pajisjet profesionale për bare, pasticëri, restorante, furrabuke. Kemi dhe linjën e higjienës që është linja profesionale që janë të gjitha në panair. Por kemi edhe linjën e security, sistemeve që sistemit menaxhimit dhe security janë të gjitha nga sistemi i kartave, sistemi i kamerave të sigurisë dhe po ashtu kemi dhe arredimin e jashtëm.
Ky panajir u përshëndet edhe nga Ministria e Mjedisit dhe Turizmit, Bashkia e Tiranës, si dhe nga Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë. Unë i pak stendat me kujdes, janë rreth 90 kompani të cilat ekspozojnë produktet e tyre dhe shërbimet e tyre në këtë panajër. Vijet re që ka një përmirësim të ndjeshëm të ofertës, qoftë në teknologji, por qoftë edhe në cilësi. Janë pikërisht këto kompani që ofrojnë shërbimet, që ofrojnë produktet, që i vinë në ndihmë kësaj fushë, këtij turizmit, duke kursyer energjimin gjitha, por duke dhënë dhe garanci në vazhdimsinë e punës tuaj. Kjo të shërbej edhe si një formë ku të gjithë organizatorët të gjejnë mënyrën për të përmirësuar cilësitë e shërbimit. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit është gjithmonë e hapur për të bashkëpunuar. Panajiri ndërkombëtar i pajisjeve profesionale për hotele, bare, restorante do të qëndrojë i hapur nga data 23 deri 25 shkurt në Pallatin e Kongreseve. Të nderuar shikues, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për shumë të tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit dhe drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.